Dy gola në të njëjtën të diel, madje njëri prej tyre në sytë vetë trajnerit kontarës shqiptare Gianni De Biasi. Elis Bakaj dhe Emiliano Villa kanë shkëlqyer që të dy, duke i dhënë pikë të çmuara skuadrave të tyre. Elis Bakaj realizoi një gol me vlerë 3 pikësh në Ukrainë dhe skuadra e tij Çernomorës e Odesës doli e fituar 2-1 në ndeshjen shtëpiake ndaj Vorskles. Në një përballje shqiptarësh, Bakaj shënoi në minutën e 76 për 2-1, dhe sa më parë kishin shënuar Matos në minutën e 8 për skuadrën e Odesës, dhe Selin kishte barazuar në minutën e 50 për miq. Bakaj realizoi vetëm 8 minuta pasi kishte hyrë në fushë në vend të Balashovit. Në radhët e Çernomorecit duajti dhe mbrojtësi Kristi Vangjeli që mori karton të verdhë dhe u dëmtuar, ndërsa për Vorsklën në fushë ishin Armen Dallku që mori karton të verdhë dhe Ahmet Januzi. Emiliano Villa shënoi një gol të rëndësishëm për Janinën në kampionatin grek, ndonse nuk arriti dot të jepte fitoren skuadrës së tij. Futbollisti kontarës shqiptare kaloi nëpërsi Ventasit minutën e 59 në ndeshjen ndaj Grotelisit, por e papritura ndodhi në fund, pikërisht në sekondat e fundit, kur skuadra mike dhe pse mbetur me dy lojtarë më pak në fushë, barazoi rezultatin. Jalusis ishte autori golit, ndërsa të përjashtuar për Ergotelisin ishin Egutu Elizej në minutën e 77 dhe Sarris në minutën e 80. Janina ndodhet në vendin e 12 kampionatit grek me 29 pikë, 2 më shumë se Ergotelis. Superliga greke ka 16 skuadra gjithsej.